Përshëndetje, unë jam Zena Asani, mësimdhënëse pranë shkollës fillore re Gjirushit Zajazi, në bashkëpunim me kolegun Ylber Jusufi, kemi pregatitur një orë mësimore nga lënda e arsimit fizik dhe shëndetësor. Njësia mësimore, loj me fluska. Orën mësimore dhe të vazhdoj kolegu Ylber Jusufi. Shëndetje. Çfarë janë fluskat? Fluska, të gjithë e dim se sa interesante janë, duke evokuar kujtime të lumtura të fryerjes. Fluskat janë filma sapuni të mbështjell rreth ajrit. Natyra e brisht e një fluske, ngjyrat e bukura të ylberit dhe aftësia për të fluturuar në përqiell i bëjnë ato magjepsëse universalisht mitis fëmijëve. Si krijohen fluskat? Një fluskë është vetëm ajri i mbështjell me film sapuni. Filmi i sapunit bëhet nga uji dhe sapuni ose lëngu tjetër. Si përfaqet e jashme dhe të brendshme të një fluske përbëhen nga molekula sapuni. Një shtres e holl uji shtrihet midis dy shtresave të molekulave të sapunit, si një sanduiç uji me molekula sapuni për bukë. Ata punojnë së bashku për të mbajtur ajrin brenda. Pse është një fluskë e rrumbullakët? Fluskat mund të shtrihen dhe të bëhen të gjitha llojet e formave të ndryshme, por nëse vullosni një fluskë duke e rrotulluar shkopin tuaj, tensioni në lëkurën e fluskës zvoglohet në formën më të vogël të mundshme për vëllimin e ajrit që përmban. Disa lloje të lojrave me fluska. Fluskat në ajër. Bëni fëmijët të formojnë një rreth. Zhidhni një fëmijë për të qëndruar në mes dhe jepni atij lojtari një shishe fluske dhe një shkop flusk me shumë fole. Kërkojeni lojtarit të fryjë sa më shumë fluska në ajër. Pjesa tjetër e lojtarëve duhet të përpiqen t'i mbajnë ata në ajër ose të mos shfaqen duke u fryr atyre në drejtim lart. Kur fluska e fundit është dukur, një lojtar i ri shkon në mes. Luani derisa të gjithë të kenë pasur një kthesë si ventilator. Loja e dytë, kapja e fluskave. Fillimisht ju fryeni disa fluska, ose i bëni lojtarët tuaj të bëjnë atë. Pastaj përpiqeni t'i kapni në duart tuaja pa i dhalë. Ju mund të gjasni këtë duke provuar, për të kapur më shumë se një në të njëjtën kohë, për të kapur fluskën e mikujt tuaj dhe ata kapin tuajin. Loja e tretë, vallëzim i ngrirjes së fluskave. Çdo fëmijë pëlqen të luajë vallëzim të ngrirjes dhe çdo fëmijë pëlqen të shfaq fluska. Kjo lojë kombinon dashurinë e fëmijëve mes veti për një kohë të mrekullueshme të mirë. Për të filluar, bëni që të dy ekipet të mblidhen në një hapësirë qendrore. Pastaj lëshohet muzika dhe të dy ekipet kërcejnë. Vendosni disa fëmijë që të fryjnë fluska në hapësirën e vallëzimit dhe kërkojeni fëmijëve të nxjerrin sa më shumë fluska. Kur muzika ndalet, fëmijët duhet të ndalojnë vallëzimin, të ndalojnë të nxjerrin fluska dhe të ngrihen në vend. Kjo bëhet veçanërisht sfiduese për fëmijët që preferojnë të mbajnë fluska sesa të ngrihen. Kushdo që nuk arrin të ngrihet, megjithatë është jashtë loje para se të fillojë loja tjetër. Por lojtarët që janë jashtë nuk duhet të trishtohen, sepse ata ndihmojnë për të hedhur fluskën në tum. Vazhdoni të luani derisa vetëm një lojtar të mbetet në hapësirën e vallëzimit. Çfarë do t'ju duhet?
10 gota uj, 1 filxhan sapun, 1 lugë glicerin opsionale që gjendet në barnatore, 1 tigan i gjërë dhe i sheshtë, shkopin dhe shishe plastike. Dhe çfarë do të bësh? Përzieni ujin, sapunin dhe glicerinin së bashku në tigan. Për të bërë fluskë në shkopin, formoni rrath të mëdhej dhe të vegjël nga shkopit e shenjës dhe përdredhni në një dorez. Shishet mund të përdoren për të bërë fluska të vogla. Zhytni shkopit në përzierjen me sapun, pastaj fryjini. Ju faleminderit.